جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلنرحم الله جل جلاله qëjmë salavatën për pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. Pasi që përmandëm rrugët me të cilën muslimani arrin të devotshmëria, vlerën e devotshmërisë, e që është thash njëna prej shkaqeve edhe prej veprave që muslimani duhet të stolisit në raport me edukatin e ti me Allahun subhanahu wa ta'ala, se fundmi do t'i përmandëmi dobit edhe rezultatet e asaj që muslimani nëse bëhet i devotshëm, se çfarë përfitimi ka? Cilat janë dobit e devotshmërisë? Cili është fundi i të devotshmëve? Do t'i marrë mendim vetëm në disa pika nga ajetet që Allahu xhalla xjalaluhu i ka përmend për të devotshmët. Transmetohet nga Ebi Said al-Khudriu radiallahu anhu, se thot, ka ardhë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një person dhe i ka thonë: O i dërguari i Allahut, me këshilla me një porosi, ma jep një këshill. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Aleike bi taqwallah." Thot, bëhu i devotshëm tek Allahu subhanahu wa taala, nga se devotshmëria e përfshin gjithë hajrin, apo në devotshmëri është e gjithë mirësia e Allahut subhanahu wa taala. Andaj, prej dobive të devotshmërisë është se Allahu xhalla xjalaluhu ka thonë se Allahu subhanahu wa ta'ala e pranon veprat prej të devotshme. Allahu xhalla xjalalu, veprat të cilat na i bojmë, ka mundësi që Allahu xhalla xjalalu mos me i pranu, nëse na nuk jemi të sinqert me Allahu xhalla xjalalu. Për ata Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë në Kur'an: "Innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin." Se më të vërtet Allahu xhalla xjalalu e pranon veprat vetëm prej të devotshme. Andaj duhet me pas kujdes në vepra tona, në adhurimet tona, se a jemi prej të devotshëm në mënyrë që Allahu xhalla xjalaluhu t'i pranoj vepra tona. Gjithashtu, devotshmëria është shkak që Allahu xhalla xjalaluhu më të shpëtu prej dënimit të tij në këtë dunja. Më të shpëtu prej dënimit të tij në këtë dunja. Allahu xhalla xjalaluhu thot për popujt e mëhershëm, kur Allahu xhalla xjalalu ka dërguar ndënim tek popujt e mëhershëm, ka thënë Allahu subhanahu wa taala: "Wa najjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun." Dhe i kena shpëtu prej dënimit ata të cilët kanë besu dhe ishin të devotshëm me Allahun subhanahu wa taala. Gjithashtu, devotshmëria është sebeb, është shkak që Allahu xhalla xjalaluhu ti pastroj me i falë gjunahet tona. Allahu xhalla xjalaluhu thëtë në Kur'an, për banurt, apo për ehlul kitab, për banurt që Allahu xhalla xjalaluhu ka dhonë librin para nesh, lau enne ehlul kitab, Allahu po thëtë, sigur se banurt e librit, apo atyre i thtart e librit që Allahu xhalla xjalaluhu ka dhonë para nesh, lau enne ehlul kitab amanu wattaqau, sikur ata thëtë kishin besu, edhe të kishin frikë ndaj Allahut, le kefërna anhum sejjiatihim, thot na do t'ju kishum falë dhe do t'i kishum pastru gjunahet e tyne, wa la dëkhalnahum gjennatin naim, edhe do t'i futshmi në gjennetet e begatshme të Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala, kur i ka përshkru banor të gjennetit, edhe kënaqësi të banorve të gjennetit, edhe cilësi të banorve të gjennetit, Allahu subhanahu wa ta'ala thot: "Innal muttaqin", ka thon më të vërtet të devotshmit janë fi dhilalin wa uyun, ata janë në hije dhe burime, wa fawakiha mimma yashtahun, dhe ata kanë fruta prej çdo fruti që aty ne ka qefi me hangër. Kulu washrabu haniyan bima kuntum ta'malun. Allahu ju thot: "Hani dhe pini, ju bëft mirë për asaj që keni punuan këtë dunja, që keni punuar në dunja." Dhe me thonë, kjo knatësi, kjo merit e banorëve të gjenetit, është si rezultat
i devotshmërisë që ata kanë qenë të devotshëm me Allahun në dunja. Gjithashtu, Allahu Gjelle Gjelaluhu të devotshmit i ngrit në gradat e larta dhe ja afran afër ti. Edhe kjo është merita ma e madhe që Allahu Gjelle Gjelaluhu i e besimtarve. Allahu Subhanahu wa Taala thot, inna akramukum indallahi atqakum. Me të vërtet, me të ndërshmit të ka Allahu janë ata të cilët janë të devotshëm. Ata të cilët kanë frikë Allahun Gjelle Gjelaluhu. Pa dyshim, të gjithë na dëshmojmë se e dojmë Allahun Subhanahu wa Taala. Mirë po pikpytjen që na duhet t'ja japëm vetë vetës tonë është se a na dënë Allahu Gjelle Gjelalu neve. Kja është ajo cilat duhet neve t'na mbrejmë. A na dënë Allahu Gjelle Gjelalu neve. E që me arrit dashurin e Allahut do të me qeni devotshëm. Allahu Subhanahu wa Taala po thot inna Allahe yuhibbul muttaqin. Fa inna Allahe yuhibbul muttaqin. Allahu i dënë të devatshmit. Dhe me thonë, dashuria Allahu Gjelle Gjelaluhu është për të devatshmit. Nëse dhejmi që Allahu Gjelle Gjelaluhu me në dhanë fitore në këtë dunja. Nëse dojmë se Allahu Gjelle Gjelaluhu me në dhanë krenarin në këtë dunja. Në momentet më të fështira kur na kemi nevoj për Allahut, për Allahu Gjelle Gjelaluhu, atëherë të bëhemi të devatshëm. Nga se kjo është premtimi Allahu Gjelle Gjelaluhu, që ju jep të devatshme në këtë dunja. Allahu Subhanahu wa Taala thotë, وَتَّكُوا اللَّهَ وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ. Edhe keni frikë Allahun dhe dijeni se me të vërtet Allahu është në ndihmen e të devotshme. Allahu Gjelle Gjelalu i ndihmon edhe është për krah atyre të cilët janë të devotshëm. Kjo është njëna prej shpërblimeve që Allahu ju jep të devotshëm në këtë dunja. Gjithashtu, devotshmëria është prej shkaqeve që Allahu Gjelle Gjelalu na mëson dinin e Allahut, na mëson diturinë. Nëse na dojmë me kërku dituri, që të afrohemi me afër të Allahu, duhet jemi të devotshëm. Nga se Allahu subhanahu wa taala thot: "Wattaqullaha wa yuallimukumullah." Edhe keni frikë Allahun, bëheni të devotshëm me Allahun, Allahu jalla jalaluhu ju vë mëson diturin. Allahu ju mëson ato çka është më hajër për juve. Gjithashtu, devotshmëria është një prej shkaqeve që ne kur kemi më së shumti nevojë, ku na jemi më të mërzitur dhe brengosur dhe kemi nevojë për Allahun Xhelle Xhelaluhu, ku jemi më së ngushti, që Allahu Xhelle Xhelaluhu të na jep rrugdalje dhe të na jep zgjidhje, një ana prej shkaqeve që të vjen dhimbja e Allahut është devotshmëria. Thot Allahu Subhanahu wa Taala, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Dhe kush i ka frikën Allahu Xhelle Xhelaluhu, Allahu Subhanahu wa Taala ati personit i gjën zgjidhje. Veç asaj, devotshmëria është një prej shkaqeve që Allahu Xhelle Xhelaluhu më na furnizu me rrezik të mirë dhe halal. O thot Allahu në vazhdim të ajetit, "Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." Dhe e furnizon Allahu Xhelle Xhelaluhu prej nga nuk e kujton. Kjo është meritë që Allahu Xhelle Xhelaluhu jep të devotshmëve. E largon prej tij na brengat dhe hidhrimet, edhe nxjerr prej problemeve edhe në furnizan prej nga nuk e kujton. Kjo është një prej meritave që Allahu Xhelle Xhelaluhu edhe prej shkaqeve edhe prej rrugëve që Allahu Xhelle Xhelaluhu ju jep të devotshme. Gjithashtu, devotshmëria është shkak që Allahu Xhelle Xhelaluhu mi të lehtësu punë të kësaj dunjas. Mi të lehtësu problemet të cilat ty të mundojnë këtë dunja. Nëse ti je i devotshëm me Allahun Subhanahu wa Taala, thot Allahu Xhelle Xhelaluhu, "Wa man yattaqillaha يجعل له امره يسرا." Edhe kush ka frikë Allahun Xhelle Xhelaluhu, thot Allahu Subhanahu wa Taala çështjen e tij e bën të lehtë. Nga se shumica e njerëzve sot ankohen, qoftë nga papunësia, qoftë nga fukarallaku, qoftë nga problemet të cilat e mundojnë në jetën e tij përditshme, se s'pa mund me gjetë zgjidhje, se e kanë ngushtuar dunjaja dhe ato punë të dunjas, një nga prej shkaqeve është se ata nuk janë të devotshëm me Allahun Xhelle Xhelalu. E nëse dënë me pas zgjidhje, nëse dënë me pas lehtësim këtë dunja, e pa dyshim edhe shpëtim në ahiret, atëherë devotshmëria është njëra prej shkaqeve. Veç asaj, nëse dënë që Allahu Xhelle Xhelaluhu me të mbrojt nga devijimi, nëse dënë që Allahu Xhelle Xhelaluhu me të mbrojt nga kurthat e armiqve të Allahu Subhanahu Teala, njëra prej rrugëve më të mira dhe më të afërta është devotshmëria. Allahu subhanahu wa ta'ala thot,
وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا. E nëse ju bëni sabër, bëni durim dhe keni frikë Allahun, la yadurrukum kayduhum shay'a. Thot nuk jo bën juve dëm kur thatë tyre asgjë. Nëse ju bëni sabër dhe bëni të devotshëm me Allahun xhalla xjalaluhu. Gjithashtu, një nga prej sebebeve që Allahu subhanahu wa ta'ala me zbritë rahmetin, dhe me shirën e tij në këtë dunjë, edhe me qenë prej atyre që Allahu xhalla xjalalu me rahmetin e tij të shpëton ditën e gjykimit, është devotshmëria. Allahu subhanahu wa ta'ala thot: "Wa rahmeti wasi'at kulli shay, dhe rahmeti im e ka përfshirë çdo send. Fasaktubuha lilladhina yattakun." Thot Allahu xhalla xjalalu, edhe këtë rahmet do ta ndaj dhe e kam bërë obligim për ata të cilët ma kanë frikën mua, për ata të cilët janë të devotshëm. Gjithashtu, kulmi i gjithë kësaj për të arritë atë rezultatin që çdo musliman synon, ibadetin që kanë e bëjmë në këtë dunja për shka e bëjmë, për më frohu të këllahu. Gjithë mirësi që na munduhemi mi ba, edhe largimin nga haramet për shka i bëjmë, vetëm e vetëm për të larguan nga dënimi Allahut dhe për të arritë shpërblimin të këllahu gjellë gjellalu në gjenetin në ti. E për të futër në gjenet, që është kulminacioni gjithë asaj që ka na veprojmë, edhe që është qëllimi jonë më i lartë, qoftë dituria në cilën e marmi, qoftë ibadetin që ka na e bajmë, qoftë mundin dhe sakrificën që e bajmë në këtë dunja për që ka e bajmë, për të arritë gjenetin e Allahu subhanahu wa ta'ala. E ky gjenet, Allahu gjellë gjellaluhu e ka bërë për dhe dëvatshmet. Allahu subhanahu wa ta'ala thotë, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ اذ غَارَنِي نَفَالٍ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضُ اذ جَنَّةٍ تَتِلَن جِرْسِيَا إِتِي أَش سَا جِرْسِيَا إِتْشِيَيْفَ دَ تُوكَس اللَّهُ بُثَت أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ كُ جَنَّت اذ جِث كيو جِرْسِيَا كْتِي جَنَّتِت اذ كْتُو مِرْسِيْتَ جَنَّتِت يَن پْرَغَادِيت پَر دَتَوَشْمِت. Andaj kjo është rezultati dhe vëshmëris, futja në gjenetet e tina, në gjenetet e Allahu subhanahu ta'ala, cilët Allahu gjelle gjelaluhu i ka pregadit për dhe vëshmet. Allahu gjelle gjelaluhu në bëft për dhe vëshme. Pandaj e lusmi Allahu gjelle gjelaluhu, Allahumma i gjall nufusën e takuaha, Allahumma na jep dhe vëshmëri dhe pastrej zemra tona, se më të vërtet tia i cili i pastran zemra tona më smiri dhe i cili ti edhe vetëm ti ai i cili i stolis zemrat tona me devotshmëri në mënyrë që të arrisni kënaqësinë e Allahu xhalla xjalalu dhe xhenetet e Allahu xhalla xjalalu. Andaj kjo ishte njëna prej veprave të zemrës me të cilat muslimani duhet të stoliset dhe të jetë i edukuar dhe duhet të jetë i sjellshëm në raport me Allahun xhalla xjalalu. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.